Mirë, do shkojmë pak çaste të shohim momentin e firmosjes së një marrëveshje mes Shqipërisë dhe ministrit të Shqipërisë Edi Rama nga presidenti Volodymyr Zelensky. Mirë, ka një dhurat që i është dërguar zotit Rama nga zoti Zelensky, është Thank you. Pak si medalje, por do ta marrim vesh në minutat e çmimit mbaroi, do të juftoj për ceremoninë e nënshkrimit, ftojmë kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky të nënshkruajnë traktatin e miqësisë dhe bashkëpunimit midis Republikës së Shqipërisë dhe Ukrainës. Mirë, është ky momenti i nënshkrimit të traktatit të miqësisë dhe bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Ukrainës, mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Volodymyr Zelensky. Është një nënshkrim i bërë vetëm pak çaste më parë, pasi tashmë takimi ka përfunduar. Zelensky ka lënë selinë kryeministrisë për të bërë gati për të shkuar pranë pallatit të koncerteve, aty ku do të zhvillohet edhe takimi mes Ukrainës dhe Europës Juglindore, ku mikpritës janë zoti Rama dhe zoti Zelensky. Faleminderit që ishit me ne në këtë ceremoninë nënshkrimi. Çmim kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Me vendimin e presidentit të Ukrainës për kontribut të jashtëzakonshëm personal, gjithashtu edhe për mbështetje, i dorëzohet çmimi Jaroslav i Urti kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama nga presidenti Volodymyr Zelensky. Mirë, pra është ky momenti që zotit Rama i është akorduar një urdhër për kontributin e tij për Ukrainën. Është tashmë që ceremonia e lërësimit. Ky pra momenti ku presidenti Zelensky akordon Ramës dekoratën e lartë ukrainase Jaroslav i Urti, kryeministit Edi Rama, për kontributin e tij për Ukrainën. Ndërkohë që është sërish momenti për i nënshkrimit të traktatit të miqësisë dhe bashkëpunimit mes dy vendeve, mes Shqipërisë dhe Ukrainës. Më herët ka pasur edhe një takim mes ministrave të jashtëm, ministri të jashtëm Iglia Sani dhe homologut të tij Ukrainas Dimitri Kuleba, ku është përsëritur sërish mbështetja për suverenitetin, lirinë, pavarësinë dhe tërësinë territoriale të Ukrainës. Ministri Sani tha se Shqipëria mbështet planin 10 pikësh të presidentit Zelensky si mundësia më reale për dhënien fund të luftës dhe arritjen e një paqe të qëndrueshme. Së bashku me aktorë dhe vende të tjera, kemi marrë tashmë angazhim për bashkëpunim në realizimin e pikës 5, që ka të bëjë me rivendosjen e tërësisë territoriale dhe suverenitetin e Ukrainës si një nga objektivat më imediate të përfundimit të luftës. Jemi në koordinim të plotë me gjitha vendet tona partnere dhe aleate për përballimin e situatës në mbështetje të plotë të Ukrainës, tha ministri Asani, ndërsa bëri me dije se janë në fazën e përgatitjeve teknike për hapjen e ambasadës së Shqipërisë në Kiev. Nga ana tjetër, ministri Kuleba konsideroi Shqipërinë një vend mik, është mirë të jesh në Tiranë si pjesë e delegacionit të presidentit Zelensky, ka thënë ministri i jashtëm Kuleba, ndërsa ka theksuar se është diskutuar bashkëpunimi i dy palësh. Shqipëria është mike e mirë e Ukrainës, dua të falenderoj Shqipërinë për ndërmarrjen e saj humanitare që përfshiu rehabilitimin e fëmijëve ukrainas, prindër të cilve janë vrarë në luftë. Çdo mbështetje që Shqipëria ofron është e vlerësuar, ka theksuar ministri Kuleba, i cili vlerësoi edhe rolin e Shqipërisë në momentin e drejtimit të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara.
tashmë që ceremonia e nderësimit e çmimit me roj do të ju ftoj për ceremoninë në nënshkrim, ftojmë kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe